Kur e njeva sot një kandidat për kryetar komune, kish thonë kush ka banesë e ka një dhi, e kush ka banesë me terasë ka një lopë, se s'keni bashqe, s'keni vend ku me ase, e kush ka terasë ka një lopë. Thash, a, baca, shumë keq, farë premtimet forta. Po, shka po m'shtin me kesh, ku po shoh krejta kandidat për komune që janë, ai sheh të hin tash na për lop, ai sheh të hin na për edha, na për bullica, na për ple, në kanalizime, në ora, në fusha, në mal, në ta në onë që të 3 javë dit, o të knoqen, thu ti premtimet e tyne, a që 27 vjet mas luftës hala ujë s'kena me pi, a na jem të full për premtime që nuk e di ka vine, ka qysh, ku përgjojnë, a ujë me pi s'kena hala. O, veç ujë në bana me pi, o burrë, s'po lypëm tjetër sen, veç ujë. Leni loptë e dhitë e bullicat, veç ujë mas pari, me pi edhe për më la.